Pyetja tjetër me radhë është këto: kur burri e ndan gruan në ndikimin e magjisë? Kështu është kurt pyetja dhe nuk e kuptoj do thotë çka a ndodh a nuk ndodh. Nëse një vendim i burrit ka qenë në ndikimin e magjisë, 100% ai vendim nuk është valid. Do thotë nuk llogaritet si divorc ajo fjalës, nëse ka qenë në ndikim domthon të rrezikshëm të magjisë. Por nëse nuk verifikohet se ka qenë në ndikimin e magjisë, atëherë do thotë sigurisht është rregull divorci, nëse i thot një burr gruas vet e divorcuar 3 herë në 3 kohra dhe vendet të ndryshme, atëherë bëhet divorc i plot, pas të cilë divorc dhe më thonë nuk lejohet vazhdimi jetës së përbashkët, duhet ajo të ndarë dhe të martohet me dikën tjetër nëse do të kthehet burit të parë. Por nëse është një thonjë divorcit plus të ndikimin e magjisë, ai nuk llogaritet as pak sipas asaj që e di unë, Allahu e din më së miri.